Mirëser, do të na bëcën e shëndetit dhe për këtë ditë të dashur miq. Në fakt, ka shumë njerëz të cilët vuajnë nga anemia. Anemia që është mungesa e hekurit në gjakun tonë dhe ndonjëherë nuk dimë edhe çfarë të konsumojmë për ta zëvendësuar ose për të ndihmuar organizmin tonë që të luftoj kundër kësaj problematike. Në fakt, ka disa produkte të cilat na ndihmojnë, nuk e di nëse janë produkte që mund të na shërojnë nga kjo patologji, sepse det diku është një lloj patologjie. Por, e sigur të është që një dorë të mirë organizmit tonë ja japim me anë të produkteve të duhura kur kemi problematika të tilla, siç është mungesa e hekurit, ose anemia, ose personat të cilët kanë këtë lloj tendence, se jo të gjithë e bëjnë. Me doktoresh Albana Dakën jam si çdo herë tjetër, mirë se të gjeta. Mirë se erdhët sërish. Dhe kam përshtypjen që sot do hedhim shumë dritë mbi problematikat e anemisë. Se para një herë çfarë është? Le ta shpjegoj. Ka disa lloje anemish në fakt, po ne do flasim për atë më të shpeshtën që ndeshën mjekët hematolog, anemi me mungesë të hekurit. Se ka lloje të tjera anemie? Po ka disa lloje anemish. Ka anemi me mungesë apo me ulje të vitaminës B12 dhe acidit folik, ka anemi të lindura apo ato që ne i themi hemoglobinopati, të cilat nuk trajtohen me hekur, ka anemis rezultat i degenerimit të shpejt të qelizave të gjakut, dhe kryesisht janë ato që quhen anemi hemolitike, ka anemis rezultat i dëmtimit apo i sëmundjeve kronike të mëlçizet të veshkave, pra ka disa lloj anemish, por anemia më rutinë dhe më komune, por po themi dhe më e thjeshtë për tu trajtuar është padyshim anemia me mungesë të hekurit, e cila karakterizohet kryesisht. Përqindja më e madhe e njerëzve janë femrat në cikël menstrual të shtuar, fillojnë që në adoleshencë me instalimin e ciklit menstrual, femrat që kanë cikël të zgjatur në ditë dhe me fluks në sasi, fillojnë që në ciklet e para menstruale të bëjnë ulje të hekurit. Bëjnë personat që kanë, po themi, probleme me stomakun dhe me zorët, pra personat që kanë ulçer apo patologji me linjë të stomakut, mund të bëjnë hemoragji. Që ta kuptoj unë, anemia është thellësisht e lidhur me hemoragjin, me gjakun, me derit e gjakun, pra një njëri mund të jetë anemik pa patur këtë problematik, pa patur një gjak derit dhe ta quaj? Po, mund të jetë kur përthithja e regjimi ushqimor është shumë i varfër me hekur, në mënyrë të zgjatur, ose përthithja e hekurit që ndodhë kërësisht në zorë, për arsye të caktuara si që mund të jenë problematika të ndryshme të zorës, se që është morbus Crohn apo smundje inflamatore të zorës, nuk përthithet dhe hekuri del jashtë, bëjnë anemi, po themi, me nivele të ulta hekuri. Një check-up rutin që ne, po themi, zbulojmë anemin, janë padyshim ato që quhen gjithë parametrat e gjakut komplet, ku ne shikojmë nivelin e hemoglobinës, e cila duhet të jetë parafërsisht 14 ose më e lartë në meshkujt, dhe 12 ose apo mbi 12 në femrat. Në nivele më të ulta se këto nivele, duke u shoqëruar edhe me uljen e përqindjes së hematokritit, që është vëllimi që zën qelizat e kuqe të gjakut, së bashku kjo me ferritinën, që është depoja kryesore e hekurit në zorë, ne shikojmë anemin. Teste më të thelluara janë gjithashtu, si që në thash, vitamina B12, acidi folik, të cilët marrin pjesë në krijimin e hemoglobinës, pra janë suportuese të krijimit të hemoglobinës përveç hekurit, dhe gjithashtu në këto raste bëhet edhe ajo që quhet transferina, që është një tjetër protein transportuese e hekurit, dhe një check-up i tillë me këto 5 lloj ekzaminimesh ne zbulojmë anemin, e cila mund të jetë me mungesë hekuri, me mungesë të vitaminës B12, që zakonisht anemia me mungesë të vitaminës B12 ndodh në personat të cilat nuk përdorin produkte shtazore, sepse vitamina B12 na vjen në mënyrë ekskluzive nga produktet shtazore, dhe kryesisht për shembull personat vegetarian, janë më të prirur, apo fëmijët të cilët janë ushqyer gjatë laktacionit nga nëna vegetariane, anemi me mungesë me nivele të ulta të acidit folik, të cilat ndodhin zakonisht
në shtatzani dhe në laktacion dhe prandaj ne përdorim si suplemente, si në shtatzani dhe në laktacion acidin folik, por edhe hekurin si suplement për të, sepse nevojat e një nëne në shtatzani dhe në laktacion janë shumë të mëdhaja se një person normal për hekur. Në qoftë se një mashkull në adult do 10 mg hekur në ditë, një nën shtatzan do 26 deri në 28 mg në ditë. Pra, gati dy fishi, një femër me cikël menstrual normal, nivelet e hekurit duhet të marrin hekuri ditor duhet të jetë rreth 18 mg në ditë dhe tek femra në menopauzë, të cilët nuk kanë gjakderdhje, për shkak të eliminimit të menstruacioneve, sasitë e nevojshme ditore shkojnë përafërsisht deri në 10 mg hekur në ditë. Pra praktikisht e kuptuam se çfarë është anemia, si funksionon ajo dhe mbi të gjitha se sa i rëndësishëm është hekuri. Hekuri pikërisht në këtë pjesë, në pjesën e trupit tonë. Po kemi produkte të cilat dua të ndalem, që shërbejnë praktikisht për të rritur nivelin e hekurit. Për të së pari ne hekurin e marrim nga regjimi jon ushqimor. Po. Pra një person normal, i cili mos mendoni nga ushqimet, mos mendoni se hani hekur. Nuk ka humbje të hekurit, për gjitha arsyet që ne thamë më parë, të produkte. Gjitha burimet janë regjimi jon ushqimor i shëndetshëm. Tani, kemi në tryez disa produkte të cilat unë do doja të ndalesh, sepse duke i bërë një gjeografi këtyre produkteve, do kuptoni edhe ju se si është mënyra më e mirë për të marrë hekurin e për ta mbajtur atë në organizmin tonë, se do edhe që e meni, po se mbani dot. Ja u shpjegojmë rrugës këtë që. Tani, do doja fokusin tuaj të këto produkte, ndalemi të kjo pjata këtu, që kemi. Praktikisht kemi mishin. Mishi është mbajtur gjithmonë. Është mishi kuq, po. Që është bartësi hekurit. I cili mirë mban sasinë e hekurit, po nuk trajton asnjëherë anemin. Pra në qoftë se ne kemi anemi, duhet të marrim patjetër suplemente. As mëlçi, se thonë të harë mëlçi, ku duhet të çanca këtu. Mëlçia ka një sasi pak më të madhe të hekurit se mishi kuq, pra muskulatura e muskujve e mishit. Por nuk trajton, sepse nivelet e hekurit që ne na duhen për të trajtuar anemin, janë 10 fish më të larta se sa sasia që marim me ushqimin ditor, pavarësisht sa marim. Kështu që ne hekurin, kur jemi në kushtet normale, pa prani anemie, me një regjim ushqimor, e kemi të bollshëm atë që marim, që unë thash 10 mg, 18 në femrat, dhe e marim me një regjim të shëndetshëm, por nëse ne kemi krijuar anemi për një nga shkaqet që unë thash më par, ajo nuk trajtohet vetëm me regjim ushqimor të shëndetshëm. 2-3 muaj pas një konsulte me mjekun hematolog, hekuri merret në formë suplementi. Me suplemente, pra me ilaçe. Por dhe duhet, po themi, të menaxhohet me regjimin ushqimor. Të kombinuar ato dyja bashkë, kam përshtypjen japi një ndihmë shumë të madhe. Patjetër. Mishi ka efekt shumë të mirë në tani, hekurin që ne marrim nga burimet ushqimore, ndajmë në, kemi dy lloj, hekuri hemik dhe hekuri jo hemik. Që do thot? Hekuri hemik është hekuri që marrim nga mishi, po? Dhe nga peshku, po? Dhe nga e verdha e vezës, dhe është hekuri që përthithet më shumë në traktin të untretës, pra në zorë. Hekuri hemik që marrim nga këto produkte përthithet 40-45%. Ndërsa hekuri jo hemik që është kryesisht në perimet, dhe kryesisht në perimet jeshile është hekuri, spinaq, avokado, është në specat shumë, në domatet, është në bishtajoret, është në sasi shumë të, po themi, më shumë se ushqimet e tjera, ky përthithet në zorë 20-25%. Kështu që sasia më e madhe e hekurit, padyshim e marim nga produktet shtazore, qofshin këto mish të kuq, por edhe salmoni, toni, acugët, sardelet, frutat e detit janë një burim shumë i madh, shumë i mirë i hekurit hemik, por që duhet të kombinohen. Ne themi, për shembull, mishin e kuq t'i hedhim pak lëng limoni. Për shije? Për shije pa tjetër, por lëngu i limonit është i pasur me vitamin C dhe ne dim që përthithja e hekurit rritet 2-3 herë në qoftë se ajo kombinohet me vitaminën C. Dhe në qoftë se ne e marim mishin me lëng limoni të bollshëm, apo një sallatë jeshile me lëng limoni të bollshëm, atëherë hekuri që ato përmbajnë përthithen 2-3 herë më shumë se sa po të ishte pa lëngun e limonit. Apo pas një vakti të shëndetshëm dhe që përmbajnë hekur, një lëng portokalli, i cili përmban padyshim vitamin C, e përthith hekurin më mirë se nëse ne nuk e marrim këtë lëngun e portokallit. Po në qoftë se këtë vaktin i
i bashkangjisim një kafe. Pra, si që bëjmë, fryhemi mirë e mirë me mish, dhe pasaj themi na pjeti kafe mrapa. Po, i bashkangjisim një kafe, kafja ul 2-3 herë më pak për thithjen e hekurit pra, në zorë. Pra, nuk e merë. Kafja, çaj, gjithashtu, qumshti. Asnjëherë kur ne jemi, një pjesë e personave e thonë dhe vetë që unë kur kanë filluar terapinë me suplemente hekuri, nuk pi qumësht se më kanë thënë që nuk përthithet hekuri mirë, po, është e vërtet, sepse qumshi përmban kryesisht kalcium dhe më pak fosfor, dhe bashkimi i hekurit që ne marim nga suplementet me kalciumin e qumshit, ul përthithjen e hekurit në organizëm. Zakonisht, në një person anemik, ne e eliminojmë sa më shumë, sidomos konsumin e qumshin, edhe të bulmetrave të tjerë, por kryesisht të qumshit që të mos antagonizoj, pra të mos kundërshtoj, përthithjen e hekurit në zorë. Kam një pyetje. Po. Spinaqi. Po. Spinaqi historikisht përmban hekur jo çelik. Eksakt, po jo po kështu thon, paktën që përmban, është mbajtur si një nga produktet natyrale i cili ka përmbajtje më të lartë të hekurit. Është një produkt ashtu si të gjitha po themi verdurat me gjethe jeshile, perimet përmban një sasi të konsiderueshme hekuri. Një sallatë spinaqi, në qoftë se shoqërohet me limon, jo me uthull, jo me aceto. Jo me uthull, jo me aceto, me limon. Hekuri që ka përthithet shumë herë më mirë se sa nëse nuk shoqërohet me të. Në qoftë se marrim për shembull një kivi, është shumë më ka përmbajtje? Po, agrumet, kiwi, luleshtrydhja janë nga frutat më të preferuara, të cilat përmbajnë sasi të vitaminës C të konsiderueshme. Por mishi për shembull, përveç se ka hekurin vet, ka një lëndë ose ka një aminoacid i cili quhet cistein, e cila kur ne marrim mish të kuq me perime jeshile, cisteina që përmbajnë mishi rrit përthithjen e hekurit të perimeve në zorë. Pra, edhe kombinimet gjatë, po themi, trajtimit të anemis, ose një person që ka vlera shumë të moderuara të një anemie, në qoftë se ne realisht kujdesemi për regjimin ushqimor, pa tjetër që do kemi impakte pozitive. Jam kurioz, nuk e di, mbase është një pyetje e gabuar, megjithatë si është ajo? Ka pyetje të gabuara, ka gjithmonë përgjigje. Ka përgjigje të gabuara, megjithatë unë dua ta di përgjigjen tënde. Po flasim për deficienca në trup të hekurit. Nuk e di, ka raste kur niveli hekurit në trupin e njeriu të është më i madh se sa duhet? A ka një lloj tabani apo? Ka raste. Kur ndodh dhe pse ndodh? Është i dëmshëm apo jo? Ka raste të hekurit. Së pari mund të ketë raste kur hekuri merret pa kriter. Ne kemi kemi raste kur hekuri merret pa kriter, për shembull persona që kanë një regjim jo të shëndetshëm, të cilët marrin pak ose as pak sasi hekuri nga ushqimet, dhe të, sidomos tek femrat që kanë një cikël menstrual të egzageruar, atëherë përpiqen të marrin suplemente. Kur këto suplemente merren në sasi dhe në kohë shumë të gjatë pa konsultën me mjekun, se padyshim mjeku hematolog vë fillimin e suplementeve të hekurit, po ato deri në një periudhë të caktuar dhe duke u ndjekur nga analiza e gjakut komplet dhe ferritinës dhe nga kontrolli i vazhdueshëm i mjekut. Nëse ne marrim pa kriter se mendojmë që suplementet s'na bëjnë keq, atëherë pa tjetër që ne do kemi rritje të nivelit të hekurit, e cila do të shkoj të akumulohet në mëlqi dhe do të filloj të prishi funksionin e mëlqi, sepse kemi thënë gjithmonë që mëlqia është fabrika jo vetëm e proteinave të organizmit, por edhe ajo që shkatron, një laborator, por edhe ajo që shkatron lëndët që organizmi i ka të panevojshme më, pra produktet e degradimit të gjithë reakcioneve metabolike që ndodhin. Dhe kur ne kemi futur hekur më shumë se kapaciteti degradus që ajo ka, atëherë ajo hekuri aty mbi ngarkohet, mbi vendoset në përqelizat e mëlqis dhe shkakton atë që quhet hemokromatoz apo blokim të mëlqis nga hekuri, e cila ndodh edhe në personat të cilat kanë hemoglobinopati apo anemi të lindura që marrin transfuzion e gjaku për shkak të anemive të shpeshta që ato bëjnë nga shkatrimi i shpejt i qelizave të gjakut dhe marrin transfuzion. Gjaku që marrin gjatë transfuzionit është shumë i pasuruar me sasira me kriprat të hekurit dhe bëjnë që kjo sasi e tepruar e hekurit që merr gjatë transfuzionit
të akumulohet në mëlçi dhe të japi një fenomen të tillë. Okej. Në rregull. Mirë që pyet, pastaj ta marrim. Prandaj, pra nuk ka pyetje të gabuar, ishte shumë e drejtë konstatimi yt. Kthehemi pak tek produktet, të cilat na japin edhe hekurin e mjaftueshëm, jo ky që të mbyt, domethënë, po marrim hekurin më të shëndetshëm që të mundur. Jemi tek produktet e detit tani. Më përmendë pak më parë, dua të dalim sërish. Kemi salmonin. Besoj që salmoni është mbajtësi më i miri i hekurit. Salmoni është mbajtës së bashku me tonin, me sardelen dhe me ançugët, janë ndër mbajtësit kryesor të hekurit. Por duke u shoqëruar hekuri edhe me yndyrnat e pangopura që salmoni ka, që kanë efekte shumë pozitive. Sepse janë yndyrnat që realisht kanë efekte shumë pozitive në organizëm. Përveç salmonit janë padyshim edhe frutat e detit, por gjithmonë ne shikojmë se çfarë se mund kemi anemi, po mund kemi edhe probleme të tjera. Për shembull, një person, një grua mund të jetë anemike, por mund të ketë dhe yndyrna të larta. Atëherë në këtë rast, patologji, po e kuptoj. Në këtë rast ne nuk i përdorim frutat e detit, megjithëse ato kanë sasi hekurit të madhe, sepse frutat e detit kanë sasira të shtuara të yndyrës. Apo mishin e kuq gjithmonë e pretendojmë të jetë pa dhjam, i cili mos të shtoj yndyrnat e saturuara të cilat janë të dëmshme për organizmin e njeriut. Pra, gjithmonë regjimi kombinohet edhe në varësi të subjektit që kemi. Pra, nuk ka një regjim standard, sepse mund të jetë një person anemik fëmijë, mund të jetë një grua shtatzan. Po që ka kërkesa të ndryshme. Mund të jetë një person anemik e kombinuar me një, po themi, patologji onkologjike, të cilat neve e heqim fare mishin e kuq në këto patologji, pra gjithmonë në varësi të subjektit që kemi përpara për të trajtuar anemin. Do merret suplementi, po krahë suplementit do i vihet regjimi i cili është adekuat për këtë person. Pra, është i përshtatshëm për këtë person, sepse jo të rregullojmë anemin dhe të prishim diçka tjetër që organizmi ka. Për shembull, nëse ne kemi një person që vuan edhe nga konstipacioni, pra nga kapsliku, ne në personat anemik rekomandojmë bukë të bardhë, jo bukë me bukë integrale apo riz integral, sepse fibrat e shumta rrisin eliminimin e hekurit. Po nëse personi është me fenomene konstipacioni, atëherë buka e bardhë, pra mungesa e fibrave, do të rrisë akoma më shumë konstipacionin. Pra gjithmonë regjimi është në varësi të personit që kemi, nuk ka një regjim shablon, sepse ne kemi një historik shëndetësor personal, që do trajtohet anemia, por do menaxhohen dhe problematikat e tjera shëndetësore që organizmi mund të ketë dhe nevojat që organizmi ka, se nevojat e një fëmije me një person adult apo me një grua në cikël me cikël menstrual apo me një grua në menopauzë nuk janë të njëjta. Ne themi që nuk do pihet qumshti, por nëse kemi një grua në menopauzë me osteoporozë, do e menaxhojmë në mënyrë të tillë që dhe qumshti të jetë prezent, po larg vakteve që kanë sasi hekuri, pra gjithmonë duke e menaxhuar. Se qumshti nuk lejon përthithjen, a? Nuk lejon përthithjen sepse ka nivele të shtuara kalciumi dhe kalciumi është antagonist, pra kundështues i hekurit. Okay. E kuptova, shumë e qartë. Kemi patatet të mblejan këto? Ajo është kungu, po, është kungu. Perimet janë perimet, një pjesë e perimeve, unë thash që përmbajnë hekur, si që është spinaqi, të gjitha perimet me gjethe jeshile, specat e çdo lloj ngjyre, brokoli, domatet, pa tjetër, por të gjitha perimet pa përjashtim kanë nivele shumë të mira të vitaminës A, të grupit të vitaminave B, të bakrit, të cilat rrisin performancën, rrisin përthithjen e hekurit në qoftë se këto janë prezent, bashkëshoqërohen me një ushqim që ka hekur. Kështu që edhe vitaminat që përmbajnë perimet, kanë apo s'kanë ato hekur, rrisin përthithjen e ushqimit që ka hekur. Të japin një dorë, sidoqë që të jetë, të japin një dorë për përmirësimin e gjendjes. Sigurisht në fund të intervistës ne do të kemi dhe një regjim ushqimor për personat të cilët vuajnë nga anemia, stadi i parë i anemis, sepse filloi doktoresh Albana më tregoi gjitha llojet e anemis, domethënë ato janë specifika më vete, po them për kjo që është më e anemia më e lehtë le ta quajmë. Në anemin më të lehtë, por nëse ka nevojë për suplemente, patjetër duhen marrë, sepse persona po tentojnë gjithmonë që çdo gjë ta rregullojnë, po themi me ushqim. Jo çdo gjë rregullohet me ushqim. Ne kemi thënë, kështu që regjimi ushqimor padyshim ka
kontributin e vet, po në qoftë se ne kemi nevojë që vërtet ta trajtojmë anemin, padyshim duhet merret dhe suplementi në formën e hekurit që gjithmonë jepen nga mjeku. Po, patjetër, jo duke googëlluar për sasi. Harrojeni doktor Google-in, shkoni tek mjekët e vërtet për të patur edhe një kurim të mirëfillte të vërtetë nga ekspertët e duhur. Megjithatë, produktet ndihmojnë, nuk kurojnë, ne kemi thënë gjithmonë, nuk ka produkt çuditërs, do hani domaten edhe do shëroheni, harrojeni këtë gjë. Kjo ndodh vetëm nëpër librat e përrallave, në realitet nuk ndodh, kështu që mjeku është i pari. Dhe tani, duke të falendëruar doktoresha. Faleminderit dhe ju. Gjithmonë është kënaqësi të marrim informacione nga ti. Faleminderit. Do të ndjekim ne dhe shikuesit një regjim ushqimor një javor për të gjithë personat të cilët vuajnë nga anemia, nga mungesa e hekurit në trup, për arsye të cilat janë më ordinere, po i them kështu, më komune, jo ndonjë ulqër, apo ndonjë probleme me fluksi i shtuar e ciklit menstrual, mos përthithje e hekurit kur kemi problematika të sistemit tretës. Po, ose puqja këtyre produkteve që s'plen njëra tjetër, pra është kjo më komune. Ose një regjimi të shregull total i cili nuk përmban hekur në përbërje të vetë. Edhe për këtë, kështu që ndiqeni dhe faleminderit edhe një herë. Faleminderit dhe ju. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.